Na jena si një shpirt me pasë. A di kështu, veç një, një, dy jena, po qatë mendim, një mendim e kina. Edhe të vogla kur ishim na bashkë. Dhe një me e vjetër është, edhe aja, aja e mirë është, po aja ma nuk është, a di s'fol fort, as, ase, na jena ma të gjalla këto, kem qef me fole, me do. Qashtu është, era nanë i vjen tezës, tezës edhe motrës. Me dasht motrën, nashta s'mundet ajo me nejt, s'ka kohë asi veç, motrën mos me lanë. Le të bën gjithçka për motër, gjithçka le të bën për motër. Sa bukur. Cila jeni ma madhja? Po, një vjet nërmjet i kemi na, po. Unë ma madhja. Ti ma madhja po. jeni, a? Mhm. A më tregon raportin motër me motër, si e keni? Mirë shumë. Po shihet edhe tash. Mirë shumë. Shumë mirë jemi, po. Sikur një shpirt me pasë. Na jena si një shpirt me pasë. A di kështu, veç një, veç një, dy jena, po qatë mendim, një mendim e kina. Po. A veç dy jeni, a? Jemi tri edhe një kemi ma të madhe. A, ma të madhe. Po. Dhe që u duket ma të lidhur ako këtë bashkë. Po sigurisht. Çka e bën që këtë lidhjen e ju që jeni aq të afërta? Oh. Gjithë, edhe të vogla kur ishim na bashkë. Bashkë kemi, ne bashkë gjithë na tash edhe, edhe tash kjo jeton në Gjermani. Kur vjen kjo, unë rri me këta gjithë. A po të mungon Gjermani që jeti këto, që se sheh shpesh këto. Si? A të mungon? Kush, kjo? Mbodh, po shumë më mungon. Edhe shumë më mungon Kosova. S'kisha nejt as një minut, po i kem do të, të mjekut, do analiza mi boj, bojna këto s'ka si atje, që aty se kur, ah, he, s'kisha nejt. Ja, isha ardhë në shpijën e kam këtu. Që të, që aty e kam të një... A më na tregoni një moment interesant, një të një shtiu që i keni pas, si motra që ju ka ndodhur. Që shumë interesant që ju ka ndodhur gjatë këtyre viteve. Po vëllai na shkojmë deti bashk. Po. E ku të shkojmë, shkojmë bashk. Po. po. E kalojmë mirë shumë. Momentet gjithë i kemi të mira. Gjithë i kemi shumë. Me njëna tjetrën ne s'kemi me kundërshtu. Me që kjo, që flet kjo edhe unë me këto. Dhe të pret motra më ardhë, tja tjetë. Ma, pa, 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 farë gëzimi kam unë me kur vi këto. Jo termen edhe janë Shumë, shumë. E kemi edhe një me e vjetër është, edhe aja, aja e mirë është, po aja ma nuk është, a di s'fol fort, as, ase, na jena ma të gjalla këto. Kem qef me fole, me do, po e dojmë, kur e dojmë, dikon e dojmë mirë. Po 10 vjet mas ne, para neve është aja ma e vjetër e na jemi në gati si moshatare. Edhe bashkë rrim. Po këto hatërmbetje, si motra, ju ka ndodhë në herë, që shë ndodhë te motrat, në hatërmbetje me pas. Në hatërmbetje? Po. Hiq nuk e di, nuk, s'kemi hiq, s'kemi ase, me të metë hatri, ju, s'kemi kurgja. Edhe që i thamë unë diçka, thot po, gabim, kokna konë unë e ke, thot. Kokna konë unë e gabim. Që i thom diçka pse foli qështu? Kësajna po. A mund të mas nanës thonë që era era nanë i vjen motrës. Po, qartë. Sigurisht. Nanës i vjen era po. Motrës i vjen era nanë, tezës edhe, tezës. Era nanë është konga, po. Qashtu është, qysh është konga, është qashtu. A pajtoni me këtë gojëdhënë që është e vërtetë kështu? Po, qashtu është. Qashtu është, era nanë i vjen tezës. Tezës edhe motrës, Pa motër hiç s'bën, hiç s'bën. Unë e kam një çikë, tha gjithë musulman. Pse se ke lindë edhe një çikë. Po, me një motër, mu motër, më ke lanë jetim, mu mëri thash, i tham më thuj ashtu, po, qështu, ja, motrat janë të mira, me përgjithësi janë të mira. A dhe që sot motrat ma shumë bëjnë? Se vëlla se vëllezërit për motra. Po, sigurisht. Po, qashtu është. Po, po, me gjithë edhe ata janë të mirë e bujnë mas neve, po sikur na motrat. Ai pe merr të hujën, tash është gruaja pak rrin ma shumë me to, ama A mendon që pasi martohet një një vëlla, largohen? Do, disa prej tyne, disa jo. Qashtu mbesin, qysh e ka dash gjithë përpara, Edhe e dan qashtu, ama do largohen. Ku është faj? E bind aty, e bind, gruaja është aty. Faj gruas është. Po e bën familjen e vet, fëmijët, gruan bëhet komplet familje. Tani tjera gajle ka atë. Normal që largohet pak prej familjes. Prej motrës, ma shumë. Prej motrës. Prej krejt prej vllau, largohet pak ma, ma lehtë. Momentin ma të bukur si motra që keni pas në jetën tuaj, cili ka qenë? Momente, krejt momentet. Jo, ktheva pak. Kur vjen ajo, po, edhe përpara, po, mirë e kije, po. Kur unë jom martu përpara, kjo më ka prit. Mirë shumë, unë, kur, kur jom shku unë, kur e kom gjetë këto, kemi pas gëzim të madh me njëra tjetrën. Mi dash shumë. Dhe qashtu duhet me qenë tash jemi vjetëru edhe bashkë apet. Po. Qofshit bashkë deri në frymën e fundit. Faleminderit, faleminderit. Po do ka një mesazh për gjithë motrat, për gjithë familjet, ju si motra, çka i kishit thënë gjithë grave? A motrat mos mi lon me motra me nejt gjithë me dasht motrën, nashta s'mundet ajo me nejt, s'ka koha si veç motrën mos me lon. Le të bën gjithçka për motër, gjithçka le të bën për motër. Qaja që me dhon një çu mesazh po motrën mos ta lëshon. Mos me lëshu motrën, motra shumë. Des nona jet motra me none. Po qashtu ish, qashtu ish, po. Mu dasht motrat. Se ka nashta motra, nuk duken shumë ashtu. Veç, nashta dallohen ato mes vete në jona, dikush, s'e di, na nuk kemi, s'muj me besu që motra motrën s'e don. A mund do që ka xhelozi mes motra kështu? Ka, po, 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 ka, po, kum pa, po. Që kena pa, na, se jo, na, jo. Na tri... Neve jo veç kemi pa motra që ka fol për motrën e vet, keq. Kemi ni, po. S'e ka dasht, hiç. Aja vjen tash unë s'rri këto. A di kanë bo. Jo, se vjen aja tash këtu, shembull, unë s'rri si vjen aja. E tash ti o vesh mirë aja. Pse vesh mirë, unë s'kam. Kena po, edhe kena ni qashtu po. Ko, ko, kena thonë qysh po thua ashtu për motër. Gjithçka që të kam veshën ma të mirë jepi, ke mu në kësaj. Po të ka mirë, ti merret ti qëto. E ndërrojmë qashtu po. Jam si sa motra dashura. Faleminderit Qofshi ashtu deri në frymën e fundit. Faleminderit. Lejoni t'ju përshëndes. Faleminderit shumë. Ju uroj më të mirat. Shëndet. Faleminderit shumë. Respekte. Kalofshi.